që qëtë i sot edhe gjithë Shqipëria do ketë në shtetje maksimale ma panor të qëtë të Shkodrës. Unë e kam deklaruar edhe mëram në një emision që do ketë në shtetje maksimale ma të gjithë qytetarët të Shkodrës, qoftë ma biznesi, qoftë ma qytetarët të fjeshtë, do ketë një pjesëmarrje marramense. Ju e shihni edhe vetë këtu parasheshit të teatrit, interesimin, nisin autobusave, po sa u nis autobusi parë prej këtu, ashtë i fogoni tjetër, qina banori keni këtu të presin autobusat marë, janë rrëth 10 pika të nërshme, si janë po i njëti Kallavek, si janë të vërshu drejt Tiranës për të marë pjesë në këtë protest madhështore. Kjo protest, ashtë protesta ma madhështore si, si ashtë bane i herë në qytetin e Shqipërisë, ku qytetarët kanë të drejtën e tyre të protestojnë, për mjekësjanin ekonomike, për qetsin e rënit, për shumë e shumë fushat e tjera, për rimkambjen edhe herë të ekonomisë, si që premton Partia Demokratike. Kështu si Shkoda jep shtetje maksimale sot në qytetin e Tiranës.